Takojmë nga galeri dashur miq, momenti i legendave, dhe këtë radhë legenda na vijnë nga sporti. Na viziton sot një mik special, as më shumë dhe as më pak se sa Vaso Shaka. Profesor Shaka, mirëmbrëma dhe faleminderit që ke pranuar ftesën. Mirëmbrëma, mirë se jeta. Po para do t'i bëj një vërejtje të vogël. T'lutem. Shumë e thon fjalën legend për të rritur vlerat. Në fakt, kurse mua më duket një çik arkaike, legjendë janë ato që janë nga gojdhënat, nuk janë nga realiteti, kështu që po të njohësh historinë, s'ka pse të përmendësh legjendat. Edhe duket profesor që jeni grup dhe mik me Gzim Sinematin, se asaj nuk e ka fjalën legjenda, ne e përdorim pak më shumë se ç'duhet ke sporti, po ju siguroj që ishte shumë spontane sot në rastin tuaj. Ne jemi të nderuar që të kemi sot në studio. Faleminderit. 30 vjet dedikuar sportit me basketbollin ekipit Tiranës, pastaj trajner sërish ke Tirana, kështu që sot kemi një galeri të veçantë. Vaso Shaka ne e njohim dashur miq sepse e ka dedikuar, siç thash pak më parë, jetën sportit, është një personalitet i dashur për sportin dhe jo vetëm, dhe sot ne do shohim disa momente të jetës që janë me të vërtetë shumë interesante. Ju profesor e keni ndjekur galerinë? E kam ndjekur shpesh. Si ke marrë dhënit shumë me fotografitë e vjetra historike, ke një arkiv i ruan ato? Tashi koha jonë që s'ka pasur mjete elektronike, ka vetëm fotografi. Sot të ashti janë gjitha në për celulare, në për kompjutera, kurse ne kemi pas fotografi bardhezi kryesisht. Sa vlerë kanë ato fotografit bardhezi? Kanë vlerë historike dhe jetën familjare, gjitha me radhë, i kanë të gjitha. Dhe ne e nisim këtë galeri me profesor Vason me një super foto, që janë prindrit e ti. Me sa dashuri e keni ruajtur këtë foto, profesor? Shiko, të jam prindrit e mi në momentin e martesës tyre, dhe kanë qenë njerëzit më të dashur që në rritën, pavarësisht të shisë janë më, por ne ndjekim rrugën e tyre. Si quhet nëna, si quhet babai, dhe pak origjinën e thuaj? Nëna është Gjirokastrite, quhet Antigoni. Antigoni. Babai është korçar, quhet Thoma. Quhesh Thoma, pa tjetër. Thoma. Është një histori që i ka ngatruar, por babai im, duke qenë me pak shkollë, punonte si bojaxhi. Mm-hmm. Dhe ki shkuar në Gjirokastër, ka lyer gjithë shtëpitë këtyre të pasurve, me lule si që lyenin atërë, atje u njojtën dhe më në fund e mori e sollin kort. Nëna është një familje pasur? Nëna është familje kasapi. Ka qenë kasapi më i dëgjuar në atë kohë në Gjirokastër, Koço Kekezi. Kekez, Kekezat. Vajza e Kekezve, do me thënë. Vajza e Kekezve. Kemi një tjetër foto të nënës tuaj, që jemi ndalur të kjo fotografi sepse shumë fisnikëri brënda, po edhe shumë mirëqënje. Foto interesante për kohën. Të shi, unë nuk di të them historinë, por mundet t'jenë dhe foto që bëheshin, jo me mbajtjen me veshjen e tyre, po me veshje që bënin për të dalë në fotografi. Më spektakolare, më të bukur. Sa këshu nga ana ekonomike, keqë nuk kanë qenë, por s'kanë qenë pasur. Po, këtë shift, ku e kryuan jetën? Ta u martuan, pasaj shkoj në Korçë, nëna me ke babaj, apo erdhën Tiranë? Martuan në Korçë. Aha, në Korçë. Në Tiranë ne kemi arë në vitin 1948. 1948. Dhe me thënë, unë isha 6 vjeç kër erdhën Tiranë, dhe rasti që erdhëm ishte sepse gjëgjajim, po? Vlaj i babajt, Nuqi Shaka, ka qenë prokuror në Tiranë në atë kohë, i adi Arben Shakës, I benit aktorit që na u nda nga jeta pak parë. Benit që u nda nga jeta. Kemi ata kalojmë direkt, ndoshta edhe ke foto me Ben Shakën dhe është momenti ndoshta ta kujtoj. A pse Xhaxhai, domethënë Beni është djali i Xhaxhait tuaj? Beni është djali i Xhaxhait tim. Aha. Beni kishte diferencë 10 vjet me mua, diçka kështu. Dhe kjo foto këtu jeni në Tiranë, duhet jeni këtu? Ku jemi në Tiranë, nuk e pazareri, po ajo ndërtesa që duket atje Karshika, që është shtëpia ku banonim ne. Ngjitur, do më thënë, shtesa e re që u bë shtëpisë muletve. A, kuptova. Dhe ne atje ndejshëm deri në vitin 60, kur ndërtua Tiranë e re që erdhën në Tiranë të re. Dhe kemi qenë gjithnjë bashkë me Xhaxhai në linim bashkë. Kur erdhën në Tiranë të re, ishim dy apartamente po të ngjitura. Kështu që kemi qenë me Xhaxhai, jo më shumë si Xhaxhai, po si shok. A, kuptova.
Ai ka qenë pastaj edhe në luftë, më thot, pa ka qenë. Ai ka qenë Partizan në luftë. Dhe nga lufta erdhi direkt në Tiranë. Ka lidhje me këtë fotografi? Ai është Xhaxhaj, aty jam unë. Dhe këtë e kam si dokument që kam marrë pjesë unë luftën nacionale. Në fakt, kjo është fotografi shumë e bukur. Sa vjet keni qenë këtu? Aso, një dy vjeç vjeni? Unë këtu 3 vjeç, sepse kjo është mes çlirimit. 44, 45, fillimi 45-s, dhe më thënë që... Po shkollën fillore, ju e niset në Korçë apo bët? Jo, shkollën fillore e kam nisë në Tiranë. E ke nisë direkt Tiranë? E shkolla e Kuqe. Ke shkolla e Kuqe? Dhe aty vazhduam deri në vitin e parë gjimnaz, pastaj kaluam këtë Çajupi se u ndërtuan gjimnazet e reja në Tiranë. Mban mend edhe zyshen e fillores se... Po se mban mend. Zysh fillores nga klasa e parë në katër, kemi pas Bernardina Peçini. Ish gruaja e Llambi Peçini. A kuptoj. Një grua sa e bukur dhe aq e mirë. Si mësuese. Shumë e bukur kjo. Gjithë brez juaj në në përshtypje se i mbajnë mend emrat e mësuesve, edhe ne i mbajnë mend fakt emrat e mësuesve të fillores. Nuk shlyhet ajo mësuese fillores. Mësuesi fillores që është i njëjti nga klasa e parë deri në klasë 4 që ishim ne atëherë, se ishte 7 vjeçare atëherë. Nuk ishte si tash 9 vjeçare. Ishte 4 vjet me të, kështu që mban mend më shumë se çdo gjë tjetër, se pastaj fillon të ndroheshin mësuesët e çdo lëndë. Kjo foto është me motrën. Tu jam unë dhe motra. Rozeta. Rozeta. Po. Pra ju jeni vetëm dy fëmijë. Dy fëmijë. Diferenca jemi 20 muaj njëri me tjetrin. Se kemi edhe një tjetër foto shumë të bukur ku ti ke qenë me flok gjata. Ja, po. Ja kjo është. Po. Në fakt duken si dy vajza, po është Rozeta dhe ti Rozeta, në krahun me bluzën e zezë ti. Ai është në këmbë jam unë, Rozeta është ulur. Çka ka lavajsh? Si është, si ka qenë fëmiria e Vasës Shakës? Çka kujton nga fëmiria e Vasës? Po, fëmiria ka qenë shumë e bukur. Tash ti 6 vjeç unë kam marrë në Tiranë. Dhe fillova direkt vitin e parë klasës me një shoqëri që fillom nga fillimi deri në mbarim të gjimnazit. Unë në shoqërinë tonë, deri në fund gjimnazit, kemi pas dhe njerës që ju duhet i keni dëgjuar, jo i keni dëgjuar, po i keni pas pjesë, siç ka qenë Alfons Gurashi, Jorgo Papingji, kanë qenë shok klasa me mua. I keni pas klasë? Po. Luljeta Konomi që është ashtë Luljeta... Po, po, Luljeta Bozo. Bozo. A, ka qenë gjithë gjimnaz? Jemi gjithë gjimnazit Çajupi. A, që gjimnazit Çajupi? Gjimnazit Çajupi. Po, qa brezi. Tu janë, jam unë me motërën dhe gjyshja me gjyshen. Gjyshja ka emrin Vasil. Po. Dhe për zgjalli më njiti dhe mua emrin Vasil. Atere, duke qenë që dhe feja krist ortodoxe ishte i qik nuk e lejonde, dhe kur më kanë pakzuar, këto janë histori që mi kanë treguar, jo se... Qarë? Emrin në Mitropolit Korçës nuk e kam Vasil, e kam Robert. Robert? Po, sepse nuk mund të vijesh emri për zgjalli. Aaa... Si mas regullit. E qartë, e qartë, e qartë. E. Po gjyshi vdiq shpejt, në 53-shet. Gjyshi jetoj edhe mi gjatë, dhe ajo në ka rrit, dhe më hënë kujdese se mamaja, babaj në punë. Tu, këtu e në duen e në Korçë, besoj kjo foto? Në Korçë, në Korçë. Kjo është shpia, para është në bordën e shpisë në Korçë. Kjo ishte faza e vjetër. E famirisë. Kalemi qik e vjetër shakova, po ke fillimet e sportit me profesor Vaso. Kemi dalit e para me ekipin e basketbolit. Ja, kjo është një nga fotografit e kohës. Jo, është ekipi volejbolit të Tiranës të rit, me Dilaver Toptanin të trener. Ekipi volejbolit? Ekipi volejbolit. Se ti ke bërë edhe volejbol me trinë. Apo bëshim... 58-ën lueshin të dyja, volejbol, basketbol. Dhe pasaj unë danë, po të mbani mend, të që jeni të ri, po e mbani mend, që Petrit Murzaku, Gjel Koja, Fatmir Meka, George dhe Andon Kona. Po, po, po. E gjithë ta kanë luajtur volejbol dhe basketbol. Pastaj u ndan, pastaj u ndan Napoleon Lalla. Po, është vërtet, është vërtet. Pastaj u ndan dhe një pjesë Feti Borova, që pastaj Fetiu erdhi u bë trajner i jon i basketbollit. I basketbollit. Pra në 58-ën u ndan si sport. Po si ndaheshin kjo, domethënë si e bënit vetë zgjedhjen ju apo shihni profesorët ku kishit më shumë aftësi? Jo, në atë kohë luanim dhe volejbol dhe basketbol deri në 58-ën. Pastaj në 59-ën kaluam direkt. Se zgjodhe ti profesor basketbollin?
Në atë kohë bëheshin spartakiadat të shkollave të mesme vazhdimisht. Po, është vërtet. Dhe deri në vitin 58 fiton të gjithë një gjimnazi Gjimer Safa, ndaj liceut artistik, se ishin dy. Po, kë kishe gjimnazi Gjimer Safa, kë kishe të fort lojtar? Po, ka pas Astrid Turkun, Skënder Mekën, dojnë e Fatmir Mekës. Po. Sa tjerë të shikur që kujtonë gjithë emrat, se po të thua shumë emrat, do me të tatri atyre gjithë. Shumë e vërtet. Dhe, mësusi jonë i fizikulturës ishte Abdullah Stërmasi. Êshtë kuj që shojmë tu? Kuj që shojmë tu, Abdullah Stërmasi. Dhe i në futin në basketbol, sepse ishte dhe trajneri i të rive. Pa? Kështu që vazhdojmë me basketbol. Edhe kryut një ekip fort që u bo rival me... Kuj është autori që ne kalumë basketbol. Se për të shofrë aty, është Agim Korbi, kalutë volleyball. Jam unë, është Filip Guraziu. Pa. E pasaj, 2-3 tjerë që se kanë vazhdu... Pa i në fund fare, kush është e i zotërije në fund ju? A i është Bashkim Stërmasi, i familje Stërmasi. Pa. Që i kishim në lagje aty. Dhe si duke tifozi? Jo, ishtë në zëndëzë, luant edhe i. A, luant edhe me ju edhe? Po nuk vazhdoj sport edhe i. Ne, kuptoj, për shumë, shumë e bukur foto. Esim pak me këto foto të tekse. Dhe prej këti pasaj u bë sebeb, ashtë i ky është sebeb i dytë. Është ekipi përfaqësues i shkollave të mesme në spartakiadën e shkollave të mesme në Shkodër. Po. Ku është Bujarsheu, Jamun, Bashkim Rizvanolli, Filip Guraziu, Agim Korbi. Në vitin 59, në Korik. Në basim fitum spartakiadën e shkollave të mesme atje, për njerë Feti Borova në futin ekip në parë, mua dhe Filip Guraziu. Të Tiranës. Të Tiranës, dhe morën pjesë përre të parë me ekip në rriturë të Tiranës në spartakiadën e parë kombëtare 1959, që u bënë në Nëndorë. Për aty pasaj vazhdu me Tiranën gjatë gjithë kohës. Si ka qenë ai basketbolli Tiranës dhe rivaliteti Tiranë-Dinamo-Partizan? Deri në atë kohë që ishim ne, do më thonë që hymë ne, si fillim, ishte Partizani që ishte kampion, do më thonë absolut. Në basë 6 vjetës pastaj, e morëm resh në një 4-5 vjetë. Tirana. Tirana. Dhe pastaj koordinohesh. Ky është ekipi i... Ky është ekipi Tiranës. I basketbolit. I basketbolit. Tani, rrimit qik që nga trajneri dhe qa kemi të uenë. Feti Borova. Po. Unë, Agim Laj. Me pesën. Si e ka jemi në këj teta pritë kujtojmë, Boris Bumqi. Po. Bujar Golemi i Shkodrës që lunde me Tiranën në atë kohë. Po. Bashkim Rizvanolli. Rolando Palli. Poshtë. Poshtë. Bujar Sheu. Po. Kosta Papa. Erdal Borova. Edhe Qemal Karaj. Ka zëra, se unë jam interesuar pak për periudhën e karierës tuaj që ju... Në heshtje, për futbolin, bërni tifozik për Dinamo, në është e vërtet ka po është... Edhe sot. Edhe sot, me Dinamo. Kam qënë qimë, qiko, kur je i vogël, dhe unë nuk e thash historinë si fillim, se basketboli dhe voleyboli kanë dalë më vonë. Unë kam fillu futbol fillimisht. Jore, a këtë se dhja? Kam fillu futbol fillimisht me të rritë, me moshët. Po. Dhe pastaj... Në basi fillova basketbolin, gjithë një bashkë me futbolin, stërvitet i bënim barabar, onë dajtë, onë ndurës në plajë, tjere, tjere. Dhe një histori shumë e vogël, interesantë. Unë 6 vjetën i kanë qeki. Për studime? Për studime. U prishën mardhane dhe u këthëm mas 9 mujsh. Dhe kur u këthëm, më thirën që të kalonja në futbol, portierën me Tiranën, bile të shkonde në Algjeri dhe më premtun që të shkutëvish portierën në Algjeri. Më thirën dhe organet drejtuse të sekojnë, bashkije, kudo, nuk pranova dhe vazhdova në basketbol. Së pranova që ti ke portierën? Më lutë mëslimala në mënyrë vazhdushme. Kishe prirë për portierën, apo të shifrin ata, apo... Ata më kishen pa, prandaj... Që mund të ishe dhe portierën mirë? Mund të bësh a portieri mirë, a isha se di... Konstruktin e ke për e portieri konstrukt. Nuk e di a mund të bësh a isha, po se pasaj e provoj dhe kujtim kasmin e morën në i kup, po nuk i heci dhe vazhdoj prapë basketbolin. Keni pas gjurë edhe karierë ndërkomtare interesante. Kemi një foto që nuk e deshifruan do të nëzikimi gjetur? A, jo, kjo është shpërdive, di kjo... Qa është kjo?
Kjo është në 55-ën, po? Si nxënës si dalluar, na quan për pushime një muaj në Varna. Në Varna, në Bulgari? Në Bulgari? Po. Me avion? Me avion. Shi, dhe këtu e nxënës shqiptar? Apo jeni të përzirë? Në ndryshëm pasaj që sa, u bashkum në Sofje. A, dhe u bashkum. Dhe pasaj gjithë shkum se Varna ishte larkë Sofjes, edhe është grupi i kampistave të asaj kohë. Sa vjeç keni qenë këtu? Po, 55-ën, sa isha 13 vjeç, 14. Po mirë, krasi e bukur është kjo. Po. A që kanë varë, unë mendoj që një jotim. Kjo është më tepër që në atë kohë ishte shumë gjë e madhe të dilni jashtë shtetit. Patjetër, patjetër. Dhe kjo është era e parë që kam dalë jashtë. Pastaj me sportin vazhdojmë në mënyra të vazhdueshme. Shoh një tjetër foto, na bën përshtypje se jeni gjithë trupa kështu të kalitur. Ky është ekipi i shkencave të natyrës, kampion në basketbol. Në se pas taj ti erdhe dhe studiove në Tiranë, shkencë në natyrë. Erdhe në shkencë të natyrës. Dhe mbaroj për kimi? Po, kimi. Kimi. Qa kampion, ekipi me universitetet? Kësh ekipi i shkencave të natyrës, kampion i, i universitetet. Basketbol? Basketbol. Shpëtim Bozo. Po? A i tjetëri, janë dy të dy, janë dursak ata të tre. Ti e i para fundit, po? Unë jam i para fundit, pasaj vjen Filip Guraziu. Ashtë së pëmë kujtojnë gjithë emrat, por... Ta... Shkencët e natyrës, sa pozë bukur që është kjo. Atere ishin të regull të bësh kampionatë të universitetit. I fakulteteve. Qërë kjo studimet për kimi i zgjodhët vetë, profesor? Kështë në një, ja, apo... Atere nuk zgjemi dhe të vetë. Saktonin. Mua më saktuan në, për në... Kam qenë në Bratislavë. Mm-hmm. Bëm gjuhën dhe normalisht që këtu nisa për kimi metalurgjike, sa atje ishte universiteti për kimi metalurgjike. U këthëm, pas taj vazhdova kimi në këtu. Ndërko, baba i juaj ka pasur një fabrik salami që në kone luftës tu. Jo fabrik. Një punisht e një diçka. Pa, jo, baba i ka pas, sepse duke pas një lokal birari shaka, po, kjo lokali këtu. Po. Birari Shaka, i detyrojsh të bënda mezet e tjerë dhe bënda këto sujukut e qenët. E po, i prodhon dhe vetë në njërë artizanale. Kishe makinerit vogla në podrum në shpi. Po, adhe i prodhon dhe atje. Dhe i prodhon dhe atje. Tu një gjitur ka qenë dyqani fotografëve. Mista Treska ka qenë fotografë. A, kanë qenë në Korç dhe të thonë. Në Korç, pra ndaj dhe këto fotografit që... Sa jeni jo korçarët. Tani, do bëmi kombinim bukur, kalemi qike show busy call, se ne intereson periuda e dasmës. Tani, ky qunë i ri këtu, 21 vjeç, fejohet. Si ishte kjo puna e fejesës, në të rëgohet që këtë një? Që puna e fejesës ishte... Ne kemi u luptuar dhe ju në atë kohë keni qenë një nga meshku që binin të sy qytet. Puna e njohjes, ishte tjetër dhe puna e fejesës ishte tjetër. Njohja, si ishte njohja? Po të ashtin ne, duke kësa dy mi studenti që ishte ke rrugë Elbasanit, kur maronim ndeshit, ishte shumë që na pritëshin. Dhe... Një nga këto? Një nga këto, me një të njojturën, komëshia që kishim, ishte nusja ime, ishte atërën në vitë të rejtë gjimnazë. Që, si që vetë zonja? Vitore. Vitore. Dhe disa herë takim, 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 dhe u njojtëm dhe në tërmjetës, po të them në shumë takime, ka qenë Aslan Rusi, se ka qenë një klasë me... Aslan Rusi? Aslan Rusi, voleybolisti. Qi? Ka qenë një klasë me nusën tim. A, me Vitore. A ju bënë një farmënyre dhe... Po dhe... nga njoja ke fejesa, si kaloj pastaj? Pra, pastaj e morën vesh familja e saj. Unë akoma nuk e di një deri një farë. Ta bëjmë një sjarim për publikun. Vitoria ka qënë, është, në fakt, vajza e Agjilleshit që në atë ko, ka qënë kryetari presidiumit Kuvendit Popullor. Një personaj i dashur i qetë për politika në saj kohë. Po, ju nuk e dinit fare që Vitoria ishe vajza e këti u dhe isi drejtusit lartë shtetit. Nuk e dinja, 4-5 mëjë më vënë ishin votimet. Po. Dhe me që ishim komëshi aty. Në lagje? Basi votove, kur dole shof që u hapën njerëzit, po? Dhe shof që erdi Agjiu me vajzën. Me vajzën, aty e pash që ishte vajzën. Agjiu me të dashurën tënde, si thuaj. Pa, me të dashurën time. Edhe aty kuptove? Aty e kuptove. A jësë që të reguar fare?
Nuk ishte treguar se tashi në atë kohë ju e dini çfarë opinioni ka pas për sportistat. E nuk ka... ishin shumë dakord familjet. Ah, të fosin një sportist shtëpie. Derisa mësuan. Po pastaj ma tregonte që pse a ditë ke kafje se pëlqeu. Mbasi më interesuan kush është ky, si është i sot etj etj. Familja gjerë. Dhan okay. Unë atë kohë punoja krye teknolog në kombinat mishit. Tjera. Një ditë vjen një, më thonë të kërkojnë në presidium të Kuvendit Popullor. Unë e mora me mend, po thash për çfarë. Ne... Kur shkoj atje, takoj Vjerin. Po, doli bibliklosir, doli e i... Pa, doli sekretari, si zakonisht. Tha të kërkon... Sekretari ishte bibliklosi? Po. Që është gjëgjaj bledi klosit? Nuk hy shumë se di si... Duket mua, se unë i kam qef historinë e këtyrë. Nuk po i hy logikës se kush që ishte. Po më thot që të kërkon dhe ideja ishte që duhet të bënim ceremoninë e fejes. Mbas sa? Mbas sa muesh? Mbas... Si mbas sa? Mbas sa i që u takuam, mbas po? Një jave... A, do më thënë mbas një jave duhet celebrojnë i dhe mërën. Po, po. Dhe pasaj vjen dasma. Dasma vjen... Si ta thaj, ta thami i loj toni këshu? Dasma është 3 vjetë më vonë. 3 vjetë më vonë është dasma. Këta janë fotot e dasmës ndërko. Këta janë fotot... Qiko, fotot e dasmës nuk janë këto, janë pozimet për dasmë. Pozimet për dasmë. Nuk vishesh me fustan të bardhë. Fustani bardhë është veshur vetëm për të bërë fotografit. Aha. Ta i me realitetin dhe që mos... Po si ta thaj që duhet martohesh, u ashtu një cikë t'ju, ndjeve apo jo? Do të bësh dokument. Do bësh dokument. Të lebrinë. Pasaj për të martu, martu mas të rejtë. Ju vazo keni një martes shumë të suksesme, pa tjetër dhe të lumtur, dhe do të them këtë gjë se me Vason takuam në kafe Ervin Kurtin, i cili bën gjithmonë dy pyetje njerëzve. Pyetja e parë është, a jeni i lumtur mbasi u shkrin akujt me profesor Vason e mori përgjigjen, dhe pyetja e dytë është që bën Ervin Kurti, si mund të rrihet gjithjetën me të njëjtin partner? Dhe përgjigje e Vasës është nga ato që duhet ta dëgjoni tani. Si theti Ervin Kurtit kur tha si rrihet gjithjetën me partner? Njeriu që të jetë i qetë dhe i lumtur duhet mos ndroj partnerin. Kush e kupton e kupton. Ka filozofi brenda. Kthehemi sërish ke fotot ceremoniale, pra të dasmës. Ceremoniale. Kush janë këta në krah? Ky është një shoku im i ngushtë. Ky është ai i pari Astrid Spaiu që ka hyrë në ambasadë, në ambasadën italiane. Në 90-ën? Në 90-ën. Ja, kur hapën në... Ky normalisht ka qenë shok i ngushtë se kemi qenë në Çeki bashkë. A, keni shok, një shoqëri të hershme. Po. Ky ishte për pilot në Rusi. A, kuptova. Ra nga parashuti, pati ca dëmtime dhe erdi, pasaj vazhdojsh shkollën bashkë me mu. A, pasaj e studiot bashkë. Po, zonja në kratë bashkëshës? E shoqja këti. Êshtë e shoqja. E shoqja. Kemi edhe një foto të banketit, të shëvet një foto. A, një tjetër foto, këtu është, kjo është kur... ke lagja, kur jenë duke dalë. Jo, ke lagja, këtu është kur kemi marë nusën për të quva në shpi. Nga shpia... A, jeni ke shpia nusës të? Po, ke shpia e... ke vile e Agjiut. A Gjilleshi nuk është tu? Ja, sërse, janë këta të tjerën të në... Po ndërko motra, ishte martuar Kozeta? Jo, ako. Pa. Ishte martuar? Pa. Së është tu, është tu në foto, jo? Ja. Kë njefë tu, ka në një personaj që njefë, sa qifti bukur jeni? Ja, ku është Rozeta, ja. Êshtë e bjondja në kra? E bjondja më rapa. Po. Kjo është halë ime që është, ishte në Greqia dhe ka, dhe kur kisha ardhë vetëm për... Ajo është njerë ka e mamas, se mamas i, e mamane ka lënë shumë të vogër, e jema. Këtu je duke shkuar drejt shtëpis tënde? Këtu jam duke shku ke shtëpia ime. Njerëzit ndryshuan pak sjelljen Vaso mbas asaj martese, ku ju futët në një familje nga ato të rëndësishme të kështu? Shiko, pati shumë... Se ju njihni njerëzit. Sepse kjo ishte e re, erdi shumë shpejt në shtëpitime, dhe është një kuriozitet që 99% të njerëzve nuk e njohin si gocë sa Gjilleshit, po si nusë të Vasoshakës. Kjo është e vërtet fakt se zonja është nderuar, është akoma në njëre proftasi në përqytet, ke liqeni që bënë jetë sportive akoma. Me gjithë me të vërtet, profesor, kush është kyçi i një martese të lumtur? Si që është kjo juaja? Shiko, mund të bëhen shumë teorie, shumë... është dëshira që të kesh një jetë qetë me fëmijët, me veten dhe me familje. Super. Edhe një foto të fundit banketit për të mbyllur dhe ciklin. Kjo është, ku i keni bërë dasmën? Në shpinë. Në shpinë, ke vila e Agjilesh. Ke vila.
Për vajzën, kurse në shtëpi time për... A dhe ju në shtëpi e bën? Në shtëpi. Tu jeni ke shtëpi e vajzës, mos gaboj? Po, po, po. Është shumë e bukur. Kalojmë pak e një fazë tjetër e jetës tuaj. Ju keni bërë 5 udhëtime në Kinë. 4. Keni qenë edhe si sportist në Kinë? Kam qenë 3 herë si sportist dhe një herë si përgjegjës delegacioni. Na hiq pak një kuriozitet të këtij tipi, se ne dimë që me Loro Boriçin i kemi mësuar kinezët shumë gjëra në futboll. Me basketbollin si ishin kinezët në raport me ne? Shikoj, me basketbollin kinezët deri në vitin 66, po them, ose dhe një qik më shumë, deri ke revolucioni kulturor kinez, po? Ishim ne shumë inferior. Se ne normalisht basketbol luanim, kishim trajnerët mirë si Fetiu, në Impilku, Astrid po? Greva më vonë, nuk po përmend shumë, ose Bashkim Taga i Durësit e... Qartë, pa hyrë në emra. Pa hyrë në emra. Kënë 60-ën këtu ka nërë trajnerë kinesë, vëzhimisht. Në basë 70-ës pasaj, në basë ata ndryshun disa gjera në atë politikën e tyre, tjere, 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 ne fillum të dominojmë. Ishim, do më dhe në ishim kalu. Para. Tu jenë në një nga vizitat në Kinë. Tu e në ke muri kinesë. Më ranë në sy, gjatë saj vizitat në Kinë që ju keni qenë në dy momente, në gjitë me tensja opinin, pa, dhe ajta dokumentojme fotografi se, ja, kjo është një, ku jeni njërë këtu? Jeni, se kjo... Shik, tu jemi në pushim të pjesës parë me dytë që luesh në stadionin e madh punëtorit të Kinës. Po. Dhe në pushim hynim në pinim një çaj në këtë sallë. Ai aty cigare etj etj. Dhe ai është Bear Shtylla, ambasadori jon. Bear Shtylla është ky zotria me syze. Po. Tensa Opini, unë dhe Tsan Sandun, ka qenë kampioni botëror i pingpongut të gjithë atyre kohëve dhe ishte kryetari i fizkulturës në të Kinës. Tani, rimi qik e ky zotria këtu, se ky, o miq, është Teng Xiaopini. Teng Xiaopinin, të rinë ndoshta nuk e njohim, po ka qenë lideri suprem i Kinës për shumë vite. Dhe bashkë me Vasu Shakën janë duke diskutuar këtu për çfarë. Ja, për çfarë. Ishte një incident humoristik, po incident. Se? Më thot aty, me që ne ishim për para në ndeshin që pëlluanim, thot, si e ke mendimin, si do dalim ne në atë të lojrave aziatike që janë që bëshin Kairo atë vit, pa. Mas 3-4 mujsh, si të duket ekipi, tha, si mund dalim. Unë i thash që qarë grupi kini, me këtë luani. Pa. Dhe i minumëroj, me Egyptin, tha, pa. Me Kongon, pa. Edhe me Izraelin, 4 ekipe. Unë të ashtë në moment, kapa, thash, po ju luani me Izraelin, se ne atëre kishim urdhër. Pa. Me Izraelin 1, Spanjën 2, Shtetet Bashkuara 3, Bashkimi Sovjetik 4. 4. Kongo në Brazzaville, se ishin dy Kongo. Pa. Leopold Vilgër, edhe kush ishte tjetër që ne nuk. Në pak shtu tha, pse tha, unë do bëhem me arabë se arabët, tha? Deri sa ishte në Egjypt dhe do luan dhe Egjypti me Izraelin. Po. Si mos luaj unë, tha, kur luajnë arabët. Kur luajnë arabët me ato e. Shumë e sakë logika e të kësi opinit. Me filozofi konfuciane. Pati, që gjehon mbrapa nga këta që ishin aty, po? Shtu dhe shtu e... Ambasadori pësoj. Nuk ka rëndësi... Okej, okay, okej. Okay. Shtu dhe shtu... Fash atë realitetin, po? Unë kam urdhër, se jam përgjejs ekipi, që 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, po, për parime. Mos luaj, po më ratë shorti, duhet të rrhiqem. Po, po. Ju, jo, për këthet dhe besoj për këthys janë, në Shqip. Unë kam pas atë për këthyse. Që bënde për këthymi në Shqip, në Kines. Që bënde për këthyse. Kje, si ishte kjo në... Nuk kishë qenë në jenë Shqipëri dhe din dhe Shqipën më mirë se unë. Pa që nësë jenë Shqipëri. Pa që nësë jenë Shqipëri. Fort Kinesë. Ajo, sënë e kishte... Si ishte kjo Teng Xiaopin, si ishte si personaj në tavolinë? Se kemi edhe një foto tjetër. Qa mendimi kështë për Shqiptarët, për Shqiprinë? Shiko... Ja, ku një tjetër foto në takimet zyrtare në gjithë me ju. Po, ti njëjtë, tja. Po, njëri delegacionës. Dhe që në atë kohë ishte problemi fundi, se ishte 74-a, kur këshin fillu i qik. Po, me Teng Xiaopini këshin filluar pak, po. Po, sepse Teng Xiaopini ishte larguar dhe në atë kohë kishë marrë fuqinë prapë. A, pra, po, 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 po. Se më më kujtohoj dhe ati ju kujtua, se ja kujtova unë, në 63-shin, kur ne hikëm në lojrat e ushtrive, ndalum në Irkutsk.
Atje ishte delegacion kinez bashkë me Deng Xiaopingin, që shkonin në Moskë. Për dhe u takum, në atë kohë ishte miqësia e fillimit, ishte shumë e kuptoj, kuptoj, kuptoj. Edhe në muhabet e sipër i thash, mbaj mend kështu kështu, tha po dhe mua më kujtohet ekipi juaj andaj këte. Po ju hikët, tha, për në Pekin, ne na mbajtë me 7 orë tjera atje, tha. Aha. Me mesazhe, me gjëra. Pastaj hik në kohën e revolucionit të diçka pati Deng Xiaopingi, pastaj u rikthye që u bë lider. Kjo është koha kur u rikthye. Ky është momenti i rikthimit. Pastaj zgjati periudha e tij që u prishën me Shqipërinë 76, u lidhën me Amerikën më shumë ata histori këto. Kjo është foto historike kjo. Kjo dhe e mbarshme është një foto shumë e bukur. A ky është një moment tjetër familjar, sepse na ra në sy kjo foto, sepse në mes është profesori i nderuar Alfred Uçi, i cili sot nuk është më midis nesh, me cilin ju keni një lidhje familjare. Ai është martuar me motrën tuaj, me Kozet. Çfarë personazhi ishte ky profesori për ju? Çfarë marrëdhënie kishte me profesorin? Atë ka pasur. Ai ishte profesor të estetikës unikal në vendin tonë. Kam pasur marrëdhënie shumë të afërta. Dash pavarësisht se Alfredi ka qenë çik tip më. E kishte qenë sportin profesor Alfredi? Alfredi ka luajtur basketbol. Ka luajtur basketbol vetë. Po. Ka luajtur basketbol bashkë me Amit Begjën e këta në kohën kur ishin. E kuptoj, se dhe ai ishte atë lart këshën. Në shkollë, në që ishin në shkollë në gjimnazin Shkodrës, diçka kështu. Po. Të thënë ai kam këto jo se po ka luajt. Profesor, është e pamëshirshme koha. Ti kthehemi edhe një herë periudhës kur ju drejtonit ekipin e basketbollit femrave, sepse kjo ka qenë një periudhë lavdishme e ekipit Tiranës. Dhe kjo ishte një koincidencë që mora ekipin. Se ne ishim kin në vitin 72. Me ekipin kombëtar, femra meshkull. Na shoqëronte si përgjegjës një ndjeri Besim Fagu. E kishim përgjegjës ekipi. Dhe ai duke qenë Besim, çfarë lidhje ka me Gimin, me Ben Fagun? Jati. Është jati, apo është jati? Futbollisti Besim. Po. Kanë ka dalë disa herë emri Besimit tonë në galeri. Dhe në kin zakonisht ai më mbante gjithnjë afër e kam pas shumë. Aq më tepër ishte koha. Marrin telefon nga Tirana, se Kemal Shalp, se që ishte trajneri i femrave të Tiranës, kaloi në federat. Po. Dhe mbetesh... Tirana pa trajner. Pa trajner. Kështu që do mendoj kur të bitë Tirana, thash. Sa zbridhëm këtu, atyre... U e mërove në avion me pak fjallë. Në avion dhe mora direkt ekipin pëzdo. Vazhdova. Ju keni drejtuar edhe sportet, keni qenë ke komiteti i sporteve, po, dherë në vitin... Kam qenë në kryetari BFSS, Shes, bashkimit, fiskulturistave, sportistave, Shqipëris. Dherë në qa viti? Dherë në 79. Se u larguat? Po, të shi si duket... Apo... Ishin me zgjedhja to, me caktimi, cakton dhe tjetër kush. Një foto e fundit, e di pse ka rëndësi për ne se këtu jeni mbledhur gjithë basketbollistët, të paktën një pjesë e mirë e pleadës së basketbollistëve. Basketbollista, arbitra. Dhe këtu është Gas Çaçi. Mbrapa ju dhe Edi Rama nga fundi gjithmonë profil. Po, Gim Fagu. Është Gim Fagu, Nine Shkurti. Nine Shkurti, Muhamet Ponari. Muhamet Përmeti. Këtu tani kush Muhamet Përmeti? Është dhe pata këtu? Ja, ku e ke? A ja kush pata këtu? Po. Bujarshevu. Tani këtu janë emra pa fund. Lana Vrami, Matej. Kërkojmë ndjes atyre që si e thejnë. E adhe li Gjil Karaj, po. Viktor pa Pavangjeli të ketë lartë farët në krye. Po që ne kryeministri me dorën që ju përshën, që apo, ka një afqika frivitet më shumë, apo? Apo është foto, rasi e fotos? Të pak të në panëvërsi se shumë i eri se unë, do më thënë, dhe nuk më ka pa kur kam lujtë. Aha. Po unë kam qëtë më të përmik me prindrit e ti. Kryeministri, duke qenë basketbolist, ka dëgjuar si duket e tjere e tjere. E di legendën Vaso Shaka në basketbol, e di. Por, jam mirë njohë, se më respekton. A kom. Tani, kjo, sa e rëvje kjo momenti, dhe kur kemi miqë të basketbolit të ne bëjmë një pytje, po për Vaso Shaka, kush ka qenë basketbolist më i madhë? Ben Gim Fagu, apo Gas Çaçi? Basketbol luajnë 5 vetë. Janë rolet ndryshme. Dhe për rolin e vetë, unë kam qenë ansor qendër. Gimi ka qenë vetëm fundor. Gazi i ka luajtur gjithë rolin. Dhe me sukses. Çfarë buri atyre në Kanada, 40 vjeç ishte kur i masakroi ta në Kanada?
Ajo më la për shtypjen më të madhe. Një ndeshje në Toronto, ku luanin veteranët e Shqipërisë me të Kanadas, tre lojtarë me ngjyrë te Kanadaja, sa kishin dalë nga NBA, dhe Gus Chadji ka bërë me fol me vete. Kështu ma thatë paktën. Është një ndeshje viti 2000 pakesh. Është realitet se unë isha trajneri veteranëve. Si dhe qoftë ne përulemi para... I gjithve. Këtyre shiko, sportive shqiptarë që kanë bërë epok. Problemi... Kemi sot një profesus të tyre këtu. Kene është në qiki gabum. Qoftë e shofë edhe në futbol, edhe në sportet të tjera. Se? Që themi, ky më i miri. Ja, mi merë, a kjo është pyte nga jo, smusës, se cili ka... Në falë se jo, kjo përbëhet vazhdimisht, në shdo emision që shofë më i miri, ky më i miri a i. Êshtë një këshu, Ronaldo Messi, si këto që kemi sot? Mi pa, Ronaldo Messi, prapë, po ka dhe ata që kanë mbrojt portën e Ronaldo dhe Messi, që kanë qenë shumë të mirë, po gjithë përmendan. Pa tjetër. Kjo nuk diskutohet, është edhe misioni galerisë kyës që ti përmendin gjithë. Që problemi është që në rolin e tyre, kush ka qenë Më i mirë, nuk diskutohet. Se është dhe roli dhe koha që kanë luajtur ndryshme. Ne do të ngasoni të pyetje profesor Vaso, të falenderojmë që ju kishim sot në Top Channel dhe në galeri. Gjithashtu faleminderit dhe urojmë të kemi sërish. Dhe vazhdofshi emision. Kemi në një kim vazhdofshi emisione për të parë që historia nuk fillon kur ke lindur ti, po ka edhe shumë vite para. Ah, sa interesante. Keni një nip që shkon drejt basketbollit, do kemi në një shaka në të ardhmen. Shiko, basketbol? Se besoj. Se? Nuk e besoj sepse... Kam pa me nipin që si kur po zgjatët e po bojtë. Jo, se është i haft nipi ka fillu, ka qenë me Gus Chadjin, me stërviti e tjere, tjere, tjere. Por mundësit sot janë në qikë më të vështjera se sa që kishim në edhe. Ose sot kërkojmë më shumë universitet e luet në... Në shkollën, kërkojmë punën e tjere e tjere, sot gjithë gjithë... Ne urojmë një të avin një basketboj se ku e djetë edhe nga familje se gjërat njërë në këta. Profesor, sërish falenderit. Gjithashtu. Ishim me profesor Vaso Shaka në galeri dashërmish, urojmë që e tja keni kaluar së më mirë. Pas pak, vajzat me kordele me Alesja Bamin, për të quar në ekstrem të djelë të sot. Me profesor, sërish falenderit. Gjithashtu. Thank you.